Mirë të ndërruar shikues, kemi hyrë tashmë në hapësirën e intervistës, ku do diskutojmë një sërë çështje të rëndësishme të cilat lidhen me drejtsinë. Për këtë kemi në një lidhje të drejtë për drejtë avokatin e nderuar Sokol Hazizaj. Zoti Hazizaj, të përshëndes, kënaqësi të kemi në këtë lidhje. Përshëndetje edhe ju. Vetëm pak minuta më herët, në fakt, do doja ta nisja me një lajm të fundit, po e quaj për sa i përket pikërisht profesionit tuaj. Vetëm pak minuta më herët ishim në një lidhje me kryetarin e dhomës kombëtare të avokatisë, Max Haxhia, i cili njoftoi vetëm pak më parë se për 3 ditë do të ketë një bojkot nga ana e avokatëve në të gjithë vendin. Ai në fakt renditi një sër çështjesh për të cilat gjykoi se do të ishte e arsyeshme që të merre një vendim i tillë, por zoti Hazizaj, unë do doja mendimin tuaj të drejtë për drejtë për këtë çështje. Unë mendoj se vendimi i dhomës kombëtare të avokatisë për bojkotin e procesit gjyqësor është një vendim i drejtë. Madje mund të thoshë që është edhe i vonuar, por është i drejtë, korrekt. Për shkakun se nda një kolegu ton, ju e dini e keni informacionin më sakt nga ne që jemi kolegë të tij, shushtruar dhunë në mënyrë të skajshme. Është ushtruar dhunë në mënyrë të palishme, është ushtruar dhunë në mungesë të një formati, në kundërshtim me çdo format ligjor që është parashikuar në ligjin për avokatin, në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe në akte të tjera ligjore. Që një vendim i drejtë nuk ka arsye që të kundërshtohet, të kontestohet, jo vetëm të mos kontestohet, për një kohësisht të përkrahet, për të kuptuar njerëzit që sistemi është tridimensional, është gjykata, është prokuroria, është edhe mbrojtja ligjore. Dhe madje pa thelluar atë çka zoti Haxhia ka deklaruar në konferencën e tij, mund të them se ndër momentet më të rëndësishme në këtë tridimensionalitet është avokatia, e cila merret me drejtën themelore të qytetarëve, jo vetëm kaq, por me gjetjen e rrugëve, mënyrës, formave të duhura procedurale në mbrojtje të interesave të qytetarëve. Dhe duhet ta deklarojnë në mënyrë të hapur që e keqja e qytetarëve, jo siç rëndom thuhet, edhe kjo është edhe pjesë e edukatës institucionale ose mangësisë së edukatës institucionale në Shqipëri, mungesës së demokracisë në Shqipëri, ecjes akoma në frymën e viteve para 90, do të kuptuar që mbrojtja ligjore është themeli të qenurit të një vendi ose përcaktimi i standardit në cilën hap të demokracisë ndodhet Shqipëria sot. Dhuna e ushtruar ndaj kolegut ton tregon asgjë më tepër dhe asgjë më pak, tregon që ne jemi ende jo vetëm vend mediokër, por jemi një vend i cili e urren demokracinë, e urren të drejtën dhe nuk kupton drejtsinë, vlerësimin që mbrojtja ligjore i bën njeriu në përgjithësi, edhe kur ai ka kryer, ka konsumuar fajin. I qartë. Zoti Hazizaj, në fakt, unë doja që të drejtohesha me dy pyetje. Fillimisht, do doja për atë që ju thatë, nështë të loshim pak më tepër për sa i përket pikërisht rolit të avokatit në mënyrën se si perceptohet nga publiku që hera-herazi i duket i tepërt në thonjza nëse mund të quajmë kështu gjithë një procesi dhe nga ana tjetër. Do doja të pyesja, ju personalisht, në ndonjë moment karierës tuaj profesionale, jeni ndjerë i kurcënuar, sepse i referohemi mënyrës se si ndodhi patjetër edhe ngjarja me avokatin Sokol Mëngjesi që i urojmë edhe një herë tjetër shërim sa më të shpejt. Shikoj, çështja e të qenit të mbrojtës ligjor, ndonse nga pjesa më e madhe ose në pjesën më të madhe njerëzve nuk kuptohet, është shërbim që ritheksohet dhe njerëz, është shërbim që ofrohet qytetarit, për shkak të parashikimeve kushtetuese, për shkak edhe të parashikimit ligjor të ligjit për mbi avokatinë në Republikën e Shqipërisë. Por njerëzit nuk kanë gjë që ta lexojnë ligjin dhe s'kan arsye ta lexojnë, sepse nuk është pjesë e impenjimeve tyre ditore. Por mos harroni që kjo risi e të bërit të këtij shërbimi ka qenë deri në vitet 60 dhe më pas regjimi diktatorial e hoqi nga shërbimi ndaj qytetarëve dhe dje se si merreshin vendime arsye për të cilën u persekutuan me mira shqiptarë. Dhe kjo e vërtet erdhi mbas viteve 90 bashkë me sistemin ku ne aspirojmë për të hyrë në sistemin euroatlantik. Padyshim që për shkak të standardit, nivelit arsimor, pamundësisë qytetarëve për të arsimuar, sepse
bashkë me bazë viteve 90 lindën edhe probleme të tjera në standardin e arsimit, në standardin e të imparuarit, e të nxënurit, padyshim që ka dhe keq kuptime. Po ky keq kuptim thellohet atëherë kur mekanizmat shtetëror janë përkundër avokatit. Po ta shikojnë në përgjithësi nga njerëz të cilët janë mediokër, që rastësisht ose në mënyrë servile vinë në pushtet, për shkak se respektojnë sedrën apo hierarkinë institucionale të kryeministit apo dikujt tjetër, nuk e kuptojnë avokatinë dhe e dëshirojnë atë vetëm kur janë në bankën e të akuzuarëve ose kur kanë konflikte të karakterit civil. Shërbimi i avokatisë është një shërbim i cili e kalon mesin e të kuptuarit. Më kuptoni? Do Patjetër, të po. do një njerëz i cili të kuptojë se ç'është e drejta. Në Shqipëri më tepër kuptojnë të drejtën për të rregulluar makinën, do bëjnë shërbime ndaj mjeteve motorike dhe nuk bëjnë shërbime për shëndetin dhe për drejtën. Dhe kjo, dhe prandaj them, kjo është çështje e standardit. Por edhe drejtësia në përgjithësi, aktorët që punojnë drejtësi, gjykata dhe organi hetimit ose prokuroria, në mënyrë të përhershme, po ta shikoni ju që asnjë prej këtyre dy aktorëve nuk shfaqi revoltën, qoftë edhe me deklaratë karakter zyrtar në mbrojtje të jetës si një avokati, megjithse proceset gjyqësore edhe ato në hetim nuk mund të bëhen pa Pa praninë praninë e një avokat, pa avokati, praninë po. avokat. Dhe mund të them që 2016-ta e thelloi raportin midis ose distancën midis gjyqësorit, prokurorisë dhe avokatisë. Shpeshherë në mënyrë të herpaseshme, avokati dihet në pozicione të rëndoma në raport me gjykatën dhe me prokurorinë. Për cilat Madje, arsye, duke shë, ja ta Azizaj? themun, Po. jo në mënyrë rastësore, por shpeshherë gjyqtarët dhe prokurorët, dhe kjo është një vërtet absolute, i thonë, nuk e çdo avokati ose merr një avokat kryesisht. Unë nuk kam asnjë lloj rezerve ndaj avokaturës që bëhet nga njerëzit të cilët janë të regjistruar në një listë pranë dhomës kontrare të avokatisë, por unë do dëshiroja që njerëzit të kuptonin se kush është standardi dhe cilësia të shërbimit sa i përket mbrojtjes tyre. A është ndjer ndonjëra, a janë ndjerur ndonjëri kërcënuar? Po patyshim në procese gjyqësore për shkak që interesash, edhe të karakterit civil, edhe të karakterit penal, kur ka veçanërisht në përfaqësues të viktimave, padyshim që pasi ata kanë realizuar presionin ndaj organit të hetimit dhe më pas kanë presionuar gjykatën për të marrë një vendim jo në raport të drejtë me ligjin dhe jo në përputhje me drejtën procedurale, kanë filluar të kërcënojnë dhe avokatin, por në fund fundit e nderuar ne jemi njerëz të marrëveshjes. Dhe brenda marrëveshjes qëndron e drejta. Shpeshherë duhet të ruash terrenin psikologjik për të kuptuar që dhe ai përballë teje që ndoshta lëshon ndonjë fjalë më tepër, e ka nga meraku, nga shqetësimi, Nga nga ngarkesa cilësia, ndoshta. nga ngarkesa emocionale dhe gjendet një rrugë e mesme për mos saquar atë në hipertension, marrëdhënie midis mbrojtjes ligjore dhe qytetarit i cili ka pasur ose vjen në emocione të negative për shkak të problemit që ka. Në rastin konkret, unë mendoj që ka qenë drejtë plotë e avokatit Mengjezi, profesorit Mengjezi, ish dekanit Mengjezi, që të kërkojë atë çka në fund fundit ka shërbyer. Por këto situata në këtë lloj rezonanse konfuze që kanë mbi rolin e mbrojtjes ligjore, padyshim ne duhet jemi shumë të kujdesshëm në raport me njerëzit. Patjetër. Raporti krijohet nëpërmjet vështrimit kontratual që ke, por në fund fundit edhe nëse ndonjë njerëz për shkaqe nga më ndryshmet nuk e përballon dot shërbimin në kuptimin financiar, kjo nuk është një gjë e madhe, nuk është një gjë e madhe. Në Shqipëri njerëzit janë mësuar që të humbasin nga firmat piramidale, të humbasin nga jo për të justifikuar veprimin, të humbasin nga veprime Patjetër, po. arbitrare të shtetit. Njerëzit janë viktima të një sjellje të qeverisës lokale, sepse në fund fundit edhe sistemi i fiskut është një gjobvënie kur ajo i kalon masat e duhura, kur e çon njeriu në fundin e jetës së tij, në fund fundit ne jemi të nështruar, ndoshta nuk e di për cilën arsye,
jemi të nështruar nga një nga masa dhe tjera të karakterit financiar që merë qeveria, dhe do pajtohesh edhe me dhe do pajtohesh edhe me humbjen, do pajtohesh edhe me humbjen. Por këtë mund ta menaxhojë një avokat i cili referon te një standard i mirëfillt i shërbimit ligjor. Në qartë. Avokat, ju në fakt në fjallën tuaj e cekët dhe përmëndët vitin 2016, unë do doja që ndalëshim edhe aty pa tjetër për mënyrën se si ju si profesionistë shikoni drejtsin para dhe pas reformës që përkon pikërisht me këtë vit, por dhe një çështje tjetër më rëndësi ku do doja të ndalëshim është edhe pasi avokatët një pjesë e madhe e tyre kanë dalë edhe kundër hartës së re gjyqësore, kujtojmë këtu. Dhe dua të di, duke marrë parasysh edhe mënyrën se si ju shikoni problematikat me këtë krijimin e hartës së re gjyqësore, janë shtuar, janë thelluar apo janë zvogëluar, sepse më mirë se ju që e shikoni çdo ditë nga afër nuk mund ta thotë njëri. Atëherë pyetja juaj ka dy pyetje brenda, apo e para që 2016 reforma drejtësi. Që në momentet e para për arsye të impenjimeve tona, ne jemi përpjekur që të imponojmë aktorët e reformës drejtësi që midis akteve ligjore të karakterit kushtetues dhe më tepër të rivlerësojnë dhe cilësinë e avokatit ose mbrojtjes ligjore. Por po ta vini re, të gjitha aktet ligjore që u bën vetëm në shërbim të gjyqësorit edhe të organit të hetimit. Pra, gjithë formati i reformës drejtësi në Shqipëri ka përfshirë vetëm dy segmente, segmentin e gjykatës edhe segmentin e organit të hetimit. Dhe nuk u vlerësua në asnjë moment roli i avokatit. Dhe në fund fundit ky lloj dimensionimi, ky lloj përfytyrimi mbi reformën drejtësi, ne na është dukur totalisht i padrejtë. Ndonëse është një komponent pa të cilin nuk mund të bëhet drejtësi, ashtu si shtash edhe më parë. Dhe po ta shikoni, për shkak të reformës drejtësi, ndonëse u krijuan edhe institucionet të reja, si që struktura e posaçme, apo gjukata e shkallës parë, gjukata e posaçme e shkallës parë, dhe ato më pasoj apeli e tjera e tjera, po ta shikoni edhe proceduralisht largimi i debatit gjyqësor në shumë çështje pranë gjykatës së apelit dhe veçanërisht në gjykatën e lartë nuk kanë lidhje fare me prokurorinë dhe me gjykatën, por kanë lidhje me mungesën e të drejtës së qytetarit për të shteruar debatin gjyqësor deri në shkallën e tretë të gjykatës së lartë. Pra, në themel, po ta shikoni, dimensioni i shërbimit ligjor u la në arrest. Dhe kjo nuk është rastësore. Kjo është një përfiturim i reformatorëve drejtësisë për ta larguar përfundimisht qytetarin nga e drejta e tij. Në themel, për ta zgjeruar si përfiturim. Çfarë është drejtësia? Drejtësia është një vlerësim. Vlerësimi i raportit që ka qytetari me të drejtë. Dhe në momentin që ti, qytetarit, i heq të drejtën e kontradiktoritetit në proces gjyqësor, pra duke bërë gjyqje në dhomë këshillimi, si në gjykatën e apelit dhe në gjykatën e lartë, padyshim ti nuk e bërë asgjë tjetër, verse i ke hequr të drejtën qytetarit për të shprehur vullnetin e tij para gjykatës. Po gjykata çfarë është? Po e shpjegoj me terminologji fare thjesht për ta kuptuar për te ju qytetarët. Gjykata është ajo që vlerëson. Dhe në momentin që gjykata në mënyrë të njëanshme dhe arbitrare në mungesë të palëve, pra të parimit themelor të kontradiktoritetit, funksionon vetëm si zeus i panjerëzit, atëherë normalisht marrëdhënia me drejtën është e deformuar. Pra mungesa e avokatit në debatin gjyqësor, në gjykatën e apelit dhe në gjykatën e lartë, padyshim ka qenë e qëllimshme për ta quar në fundin e vet të shërbim i cili erdhi në Shqipëri, është konsoliduar në gjithë Europën dhe mëtej, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mëtej, por është i pa konsoliduar për shkak të reformës ligjore në Republikën e Shqipërisë. Kjo është një zezë në gjithë të bardhën në së do quaj e tilë. Së dyti, ka të bëj me, pyetja juaj ka të bëj me hartën gjyqësore. Po, çfarë është në tepër? Tash më parë që gjykata shërbim. Shërbim
ku punojnë disa njerëz se duket sikur pushteti realizohet nëpërmjet njeriu inteligjencës artificiale. Jo, e nderuar. Pushteti drejtësisht referon për njerëzit dhe nga njerëzit. Gjërat janë më të thjeshta. Tu nuk ka nevojë për doktrinë. Është një shërbim që u ofrohet qytetarëve nga njerëzit, nga njerëz të specializuar që quhen ndryshe magjistrat pa hyrë ligjit për pushtetit drejtësisë. E qaj. Në fund fundi njeriu për njeriu. Në momentin që në themelet e këtij raporti midis dy njerëzve, pra gjykatës dhe njeriu, mungon dhënia aksesit të debatit mbi të drejtën, atëherë nuk ka të drejtë. Nuk ka të drejtë dhe nuk ka se si të ketë drejtë. Dhe vendosja në mënyrë të njashme e të drejtës, referuar vetëm të qenë në pushtet të së drejtës, nuk sjell drejtësi, nuk sjell drejtësi. Referuar këtij koncepti, atëherë kur drejtësia kufizohet në dhënien e shërbimit, përgjigjja cila është? Para thjesht, nuk ka drejtësi. Dhe arta e regjysore, sa kohë është larguar në fund fundit nga qytetari, nuk mundet dhe nuk ka se si të ofrojë shërbim të specializuar, aktual, adekuat, të qartë ndaj çdo qytetari, problemeve të tij, rrethanave në të cilën ndodhet ti, si në procesin civil, penal apo administrativ. Do thoni ju, por reduktimi i popullsisë ka sjellë në vëmendjen e ligjbërësit që të reduktojë padyshim Ministrisë Drejtësisë dhe KLG-s të reduktojë dhe numrin e gjykatave. Çka Atëherë ka sjellë tot një dën situatë. Formati atëherë përgjigjja është ndryshe. Atëherë ose reduktimi i popullsisë është misioni kësaj majorance, që sjell për pasojë reduktimin e shërbimit të gjykatave, ose misioni kësaj majorance është reduktimi i shërbimit për të larguar qytetarë shqiptarë. Mjafton të vendosësh në funksion të mënyrë logjike, e kupton që shërbimi ose drejtësia si shërbim në raportet për gjetje në raportit midis të drejtës dhe qytetarit, nuk është një moment kruçial për këtë majorancë. Nuk e di se ç'do të ndodhi më pas, por e vërteta është që ky shërbim nuk i afrohet pjesës më të madhe qytetarëve. Së dyti, shikoni me vëmendje, sa është numri i çështjeve të pa shqyrtuara. Qoftë gjykata e lartë, qoftë gjykata e apelit dhe më tej. Sa është numri i prurjeve të çështjeve? Dhe po ta shikoni me vëmendje, konsiderohet që raporti është i drejtë. Është më i madh numri i prurjeve se sa numri i evadimit të çështjeve, që do të thotë dhe koncepti apo nocioni i nderuar evadim është nocion skandaloz. Nuk mund të flasësh drejtësi unë evadova çështjen. Jo. Jo, nuk ka të bëjë evadimi. Evadimi është një karrocë që merr sa dosje dhe i jep anën tjetër. Evadimi dherave. E drejta e nderuar nuk është dhe. Nuk është pa pasërti. E drejta është po kaq e rëndësishme sa edhe shëndeti, sa edhe jeta. Se përndryshe, Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë nuk fillonte me nocionin e së drejtës. Njerëzit duhet ta kuptojnë këtë. Por kush duhet ta kuptojë? Kush do ta kuptojë? Ai që re mbrojtësin ligjor, ai që godet mbrojtësin ligjor. Ai që vetët e mbrojtësin ligjor për të gjetur miqtë e gjyqtarëve apo prokurorëve. Kush do ta kuptojë? Kjo është çështje standardi. Dhe kur standardi është i ulët, dhe kur sjellja e qeverisë ndaj standardit të ulët qytetarëve është më i ulët akoma, ç'mund do të një shoqëri të diskriminuar. Nuk ka më drejtësi dhe padyshim raportet me të drejtë janë totalisht të drejta. Dhe edhe them edhe një herë, reforma drejtësi ka nevojë për riparime. Jo vetëm kaq, do të gjithë struktura ligjore ka nevojë për riparime, për të kuptuar ata që e shkruan, për të kuptuar që nuk kanë bërë asgjë në raport me të drejtën e qytetarëve. Jo vetëm kaq, por dhe arta gjyqësore ka nevojë për riparime. Dhe në fund fundit, pushteti politik pse jepet? Për të shërbyer njerëzve në favor të së drejtës tyre. Njerëzit ushqehen vetë nderuar. Çështja është ti të respektosh ata në formën dhe përmbajtjen e të qenurit njerëri. Zoti Azizaj,
Në fakt, unë duke marrë parasysh edhe gjithë linjën tuaj të mendimit, do doja dhe jam e bindur që këtë bisedë mund ta vijonim ndoshta edhe për 2-3 orë të tjera ose me ditë të tëra, sepse është një çështje do thosha që nuk gjen fund as kollaj, por duke ju falendëruar për kohën dhe mundësinë që na dhatë për t'i marrë këto opinione, ne kemi mbërritur në fund të hapësirës së intervistës. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve.